Plasni. Do na sjellin dhe termometër ta kena. Pse po mashtron, kë po menon që je tu mashtru? Ah. Liderën. Liderën, a? Mm. Mm. U knaqa se s'më the asnjë gjo me punu, pra ne. Se s'më dhe asnjë punë me punu. Dhe i kam bo të tana vetë, a? Okej. Okej. Çka po menon për këtë nominim? Ha? Çka po menon për këtë nominim? A po e ndjen veten e rrezikuar? Filloi prapë. Po e ndjen veten të rrezikuar. Gazetë ke ngrënë dhe ti gazetën e Kosovës ke ngrënë sot mëngjes? Me mustaqet. Na pushoi tani, na filloi kjo tash. Konvenon me këtë përgjigje. Ti me mu përgjigj pyetjes teme. O tani, Pyetja jem ke A po ndihesh i rrezikum në këtë nominim? O tan, ta bëj dhe një pyetje? Dyrdyl ti je? Dyrdyl. Çka është? Çka i bjen dyrdyli? Çka i bjen dyrdyli? Çka i bjen dyrdyli? A fillove ti tash? O mixha dyrdyl. Qetëso. Dyli. Okej, pa bën ti me më kthy veç një përgjigje. A dukem sikur kam frikë? Dyrdyli. Veç një përgjigje. Jo. Filloi Dyrdyli me fol. A po ndihesh keq për këtë nominim? Po, po, Se ti je me dashurinë tënde të jetës, me njëjtin nominim. Pusho moj Nuk më bën të ndihem fare aspak keq, thjesht më i fortë. Okej, tash unë e msheli gojën se Kingji u shqetësu, se s'e ka Selinin afër. E Kingji pa Selinin e pa krevetin, s'tha asgjë. Pa vip zonën. Ma bukur jetë të ti se Brikena të ty. Pa të lutem. Doli Brikena, pa. Mbas 10 minutash Brikena. Gjumë komplet. Ore sa gjumë fle dhe kjo me tërmen është për t'u habitur. Jo, jo, nuk fle Sot gjumë. natën ja futi e flokëve Po kështu me ja fut pjastër. pull, e s'do me dit hiç. La fare mo për t'u habitur, la qa gjumi ka. Ore si ka mundësi mos zgjohesh me atë zhurmë që bëhet këtu. Të mërshme. Zilit kam. Oj brik. Briki, si thaj, si thaj, kur mund të me të thra- me, që të thras briki, Shkurt. Prit dhe pak. E, ta mendosh, keni pa në nominim të pesë në gjumë? Sa jeni, 4? Po, 5. 1, 2, 3, 4, 5. E që të bëj? Me mustaqet, del ti i pari. Se ti je një i pari, fap te dera. Bye bye, me big love mi çon mesazhet. Mos ki, mos ki merak fare. Ti nisi unë, pa merak. Hajt tash. A keni pa ndonjëherë kështu nominimi? Së normal. Ka kohë për atë nominim, o vlla, tash, më dha fut aty. Po ja secili në krevat vetër. Do ikin ca. Po. Ose jo. Do ikin, ikin ca herë, mos ne. Kush ta mbaj shpinë pastaj tani me tani me mondin. Jo, me fortë ishte kokë në kokë, po se ajo vjen. Po vjen mrapa ajo se s'vjen tani. Aty do të dridhen këmbët. Ça fati të kemi pastaj? Aty do të dridhen. Fusim një. Iko Selini herë të shi rregulloj ato. Oh, a bën me marr mikrofonin? Oh, mikrofoni. Uli flokët qështu. Mikrofoni, ha? Uli flokët, se tu ka ngresi si antena. Po të ecme, që si ecën. Mm, e kam të ecmen time tash. Fiks me selitën e Ilirit e kemi mulu. Ajo selita e Ilirit. I shkofsh Ilirit mrapa. Oh, masi që, masi që po flen ke kreveti i Ilirit, i shkofsh Ilirit nga, po, nga mrapa. Pasi që... O Juel, a erdha? Hajde, amore. Hajde. Come stai? A je bene? Po, mirë, mirë, bene. Ani. Ani mos tani ça thënë. Teka, në S'di. E, ani mos mos tani ça thënë. Është të mushqit. Nuk e di ku e kom dhe gellin e vet, la veç tash, veç po rri. Ani mos tani ça po thënë. A ki hangër? Kështu A si do me ti kukla qit do di me dhe ne me pasta? nejt, di me A dhe- do me ti qit do pasta? A ki hangër? A po unë bëj pasta. A ki unë- hangër? Unë bëj Kam pasta. hangër. Ki hangër? Unë bëj E pasta, sigurt? unë, unë, Po. unë bëj pasta. A do pasta, a do pasta, a do pasta, unë bëj pasta, unë bëj pasta, a do pasta, a do pasta, edhe sikur mos ta dush, Kingji nuk e di që, që kur i ka.